Përshëndetje. Lënda që do të marrim tani është histori për klasën e 5 dhe do të kryejmë një test të vetëvlerësimi. Jam e bindur që keni filluar të kryeni test të vetëvlerësimi që nga klasa e parë, ku ju i shikoni me kujdes punimet tuaja dhe jeni ju ata që i vendosni vetes tuaj punë. Pra i vendosni vetes tuaj notën për punën që keni kryer. Çfarë do të kërkoja? Do të kërkoja nga të gjithë që ne do të rikujtojmë sot dhe në këtë test të vetëvlerësimi do të flasim për histori, historian, burime historike, periudha, harta historike, linjë kohe dhe do të kishim që. Përkufizoni fjalët kyç. Në këtë vetëvlerësim ky o veprimtari ose kjo rubrik është caktuar të ketë plot 9 pikë. A. Në anë do të kemi historia. Historia ç'është pra dhe përgjigja do të ishte historia do të thotë që është një kërkim i njohurive. Historia studion jetën e njerëzve në të shkuarën. Për t'ju dhënë një ide do të ishte që pyetja është me të kuqe dhe përgjigja në slajdet e mi është me të zezë. Në B do të ishte pyetja e dhënë. Pyetja e dhënë do të ishte historian. Ç'kuptoni ju me fjalën historian? Pra për kufizimin e fjalës historian dhe shkrimi çka ju do të bëni ishte historian është një njerëz që merret me kërkime dhe shkruan për të kaluarën e njerëzimit. Pyetja e rradhës do të ishte që ç'janë burimet historike? Pra shikoni edhe një herë me të kuqe ju janë dhënë fjalët të cilat ju do të përkufizoni dhe poshtë është bërë sqarimi. Unë nuk po ju bëj testim për vetëvlerësim. Unë po ju orientoj se si ju ta kryeni atë tek do të bëni mësimin tuaj të radhës. Dhe jemi, ç'është burimi historik? Historianët e ndërtojnë historinë e të shkuarës sipas burimeve historike. Burimet historike janë fakte në histori dhe janë të patjetërsueshme. Pra, që të shkruash një histori sa më reale, sa më të saktë, sa më me baza shkencore të duan burime historike cilësore. Në burimet historike ne do të kishim. E mbani mend cilët janë burimet historike. Pra tek bëjmë testin e vetëvlerësimit, jam e bindur që tani duhet ju vinde në mendje se cilët janë burimet historike. Dhe ja tek shpreh të parin. Burimi historik nuk janë gjë tjetër veç objektet arkeologjike. Ku i gjejmë ne objektet arkeologjike? Në rrënoja të qyteteve të vjetra. Në lashtësinë tonë të hershme. Në antikitetin tonë. Të kulturës tonë, pra kur them tonë, them në antikitetin dhe arkeologjinë shqiptare. Çdo popull e gjen dhe i gjen burimet e tij historike në rrënjët e kulturës së vet dhe menaxhimin e shekujve. Dokumentet e shkruara janë letrat, librat, revistat, tregimet, të cilat janë akte, udhëzime, menaxhime. Për shembull, nëse ju keni mundësi dhe keni ardhur në Tiranë, dini që në sheshin qendror tek Parku Rinia është akti i letrës së shkrimit të pavarësisë për Republikën e Shqipërisë. Pra, dokumentet e shkruara janë burime të plota historike. Çfarë janë burimet historike? Janë tregimet. Tregimet të cilat vijnë dhe pasojnë nga njëri brez në tjetrin dhe na shpërndajnë në kulturën tonë të më parshme. Edhe ne do të lëmë kujtimet tona, tregimet tona, vlerat tona arkeologjike. Çfarë janë tjetër? Pikturat. Pikturat vijnë nga shekujt, vijnë nga shkrimet në përshpella që në kohët e lashta, dhe pikturat janë edhe ato në vetvete burim historik. Skulpturat gjithashtu janë burime historike dhe të plota. Fotografit, filmat janë burime historik. Ju ka ndodhur ndonjëherë të shikoni ndonjë film të vjetër? Nuk do doja të dëgjoja jo, pasi jam e bindur që ju keni parë të paktën filma të vjetër shqiptar që i përkasin produktivitetit të kinostudios shqipëriere. Filma për fëmijë dhe filma që lidhen me luftën antifashiste nacional çlirimtare. Fotografit. Fotografit janë burime historike edhe për jetën tuaj timen dhe të kujto. Në fotografinë shikojmë transformimin ton të trupit, shikojmë dhe kënaqemi tek kujtojmë aktivitetet e kryera të ditë në të cilën kemi shkrepur aparatin dhe kemi marrë emocionin. Përkufizo me fjalë kyçe sërisht. Të përkufizosh me fjalë kyçe sërisht do të kalojmë ke pika D dhe në pikën D do të kishim periudhë historike. Pra pyetja është, ç'kuptoni, ç'është për ju periudha historike? Periudha historike nuk është asgjë përveç se një kohë e veçantë për historianët, të cilët çfarë bëjnë? Bëjnë
grumbullimin e ngjashmërive brenda saj. Pra pasi kanë mbledhur materialet, ata fillojnë dhe i analizojnë ato kohë pas kohë dhe i vendosin në një periudhë caktuar. Atëherë kur ka ndodhur fenomeni? Në rastin tonë e pyetja e fjalës kyç do të ishte periudhë parahistorike, ç'është parahistoria? Parahistoria është periudha e kohës e cila filloi në një farë mënyrë të shfaqej për herë të parë njeriu dhe kur u shpik shkrimi. Ajo filloi kur? Plot 3 milion vjet më parë dhe përfundoi në 3500 vite para erës sonë. Çfarë do të kërkoja ti shtonit me kujdes njohurive tuaja? Tek them 3500 vite, dua të ndaleni tek PES. Është shkurtimi i para erës sonë. Marrim në rastin tjetër, do të kishim sërish për kufizimin e një fjale kyqe, dhe në këtë rast për kufizimin e një fjale kyqe do të ishte harta historike është. Çfarë është harta? Harta pasqyron një situatë ose çfarë? Një ngjarje historike. Ajo tregon vendin ku ajo ka ndodhur dhe është menaxhuar situata, ngjarja, periudha. Për shumë, nëse mbani mend, ju është folur për periudhën e Skënderbeut dhe keni plot harta historike edhe në internet, por edhe në librat tuaj të historisë. Që flasin për betejat të ndryshme, për luftrat të ndryshme. Hartat të cilat në vetveten e tyre kanë kë, legendën. Të lexosh legendën e një harte, do të thotë të interpretosh atë për periudhën, fenomenin dhe elementët përbërës që ajo ka. Sërisht, dhe fjala që do të marrim për të analizuar në këtë rast është kush? Para erës sonë, ndalova pak më parë, por tani do të ndaloj seriozisht fort. Para historia është periudha më gjatë e historisë, njerëzimit PES. Pra çdo të thotë është para erës sonë, dhe kush është periudha më gjatë e historisë, njerëzimit? Është periudha para e historisë. E fundit apo e para fundit, do të ndjekem në slajd, do të kishte linjë kohë. Linjë kohore është paraqitja grafike, e vendosur në një radhë kronologjike të ngjarjeve të historisë njerëzore, por jo vetëm. Mund të jetë një linjë kohore historive tuaja, personale, vetjake, individuale. Për shumë një linjë kohore ju ka mësuar të shprehni dhe të bëni për detyrë në detyrat e mëparshme, që nga dita që keni lindur dhe deri sot që jeni kaq vjeç. Sa peshonit kur lindët, çfarë fotosh dhe faktesh historike keni, si renditet edhe ato në linjën e kohës, kur shkuat për herë të parë në klasë të parë, kur morët për herë të parë vlerësimin tuaj pozitiv, që ndodhi tek shkuat në të dytën, të tretën, të katërtën dhe sot në klasë të pestë. Cilat janë gëzimet familjare ose njerëzit që bëjnë pjesë në linjën kohore të zhvillimit tuaj? Do të kemi që shekulle. Shekulli nuk është gjë tjetër veç se është një njësi matëse e kohës në histori. E mbani mend nga matematika se sa vite ka një shekull. Tani që unë hap ekranin, jam e bindur që ju kujtohet, dhe dikush e shkathët që i ka dijet e plota, do të thoshte zysh, një shekull ka plot 100 vjet. Në ushtrimin ton të dytë, ne do të kishim. Në bazë të vjetërsisë, burimet historike ndahen. Burimet historike ndahen në dy lloj burimesh. Në burime historike parësore dhe burime historike dytësore. Kemi burime materiale, burime të shkruara, burime fotografike dhe burime gojore. Pra kjo ishte. Edhe njëherë. Si ndahen burimet historike? Në burime historike parësore dhe në burime historike dytësore. Në pyetjen tonë të tretë, historiani. Historiani mbështetet për të shkruar këto, për të gjetur të shkuarën. Dhe për të gjetur të shkuarën, ai do bazohet në burimet materiale, burimet e shkruara, burimet figurative dhe ato gujore. Çfarë do të kishin? Një historian mbi faktet, ngre realitetin, një historian mbi faktet menaxhon historinë e kombit të tij. Plotësoni fjalit. Në këtë rubrik ne do të kemi plot 2 pikë dhe flitet për portretin original të heroit ton kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeu. Ku gjendet ai? Portreti original i Gjergj Kastriot Skënderbeut, ja tek e kemi. Ai nuk gjendet në Shqipëri. Ai gjendet diku larg, por jo dhe aq larg sa ju mund të mendoni. Ai gjendet në Firenze të Italisë, në galerinë Ufizit.
Firenze, Itali dhe do doja që të mbrinte. Do doja që kushdo nga ju që ka mundësin të udhtoj në drejtim të Firenzes, le ta shohi portretin original të heroit ton kombëtar, nëse ka mundësi gjithmonë. Plotësoni fjalit. Dhe në fjalin e parë vendet bosh janë burimet historike përmbahen prova kur vend bosh. Para historia filloi milion vjet më parë dhe përfundoi përgjithsisht rreth sërish të vend bosh. Ne jemi në fillim të mijëvjeçarit të dhe vend bosh. Ne na duhet të gjejmë fjalët për plotësuar fjalit. Por tek duam të plotësojmë fjalit, duhet kemi prekur dhe mbajtur mend atë çka unë dhe mësuesit ju kam. Ju kemi dhënë gjatë kësaj periudhe dhe ne do të kishim Të gjitha fjalet me të kuqe janë fjalet që do të ishin në plotësimin e fjalisë. Burimet historike përbohen nga prova vetëm kur me to merret historiani. Para historia filloi 3 milion vjet më parë dhe ajo përfundoi rreth 3500 vjet para Erëson. Kujdes. Pyetja jonë e tretë do të ishte ne jemi në fillim të mijëvjeçarit të tretë të kujt? Të Erëson, I cili ka filluar në 1 janar të vitit plot 2001. Pra, ne të gjithë të dashur voglush jemi pjesëtarë të mijëvjeçarit të tretë dhe jemi individët e shekullit të 21. Lexoni, kuptoni, bëni lidhje dhe përgjigjuni. Nga aja në dë ju doja të shikonit dhe të lexonit me kujdes hap pas hapi se cilën pyetje. Nëse shkrua në një ditar, pse do të shërbeja I për paraardhësit ose pasardhësit tuaj? Çfarë rëndësie ka për ju kujtimi të shkuarës nga stërgjyshrit apo gjyshrit tuaj? Pse shërbejnë rrëfimet e dëshmitarve pjesëmarrës në një ngjarje historike? Dhe tjetra, çfarë burimesh janë? Është monumenti I Gjergj Kastriot Skënderbeut në sheshin Skënderbej të Tiranës. Kush ka qenë në Tiranë dhe jeton në Tiranë, di shumë mirë që në sheshin qendror tonin ndodhet monumenti I Gjergj Kastriot Skënderbeut. Kujdes. Kalova në slajdin e radhës, por do të kërkuja nga ju. Nëse shkruani një ditar, a ka I vlerë? Po. Në përgjithësi ditaret e shkruara nga paraardhësit tan, nëse janë marrë si burime dhe fakte historike, kanë patur vlera. Çfarë rëndësi kanë kujtimet e të shkuarës e gjyshurve dhe gjysheve? Kanë shumë rëndësi. Na japin informacion, na njohin me njerëz të cilët kemi patur fatin të njohim dhe mënyrën dhe historinë e tyre jetësore. Rrëfimet e dëshmitarve në një ngjarje historike janë shumë të rëndësishme. Kur ato janë të vërteta dhe nuk tjetërsojnë faktet e kësaj ngjarje, Gjergj Kastriot Skënderbeu në sheshin ton qëndror, ka vlerat e ti, ka datën e krijimit, datën e vendosjes, emrat e individve cilët e kanë bërë këto monument. Interpretoni, pse është rëndësishme harta historike, Iliria, e keni në librat tuaj dhe du të shkruani pse një hartë është rëndësishme. Hartat janë gjithatë rëndësishme dhe në hartat I lexojmë, I mësojmë dhe I menaxhojmë ato në përmjet kujt. Në përmjet e asaj kutisë vogël që ndodhet në hartë dhe që është legjenda e hartës. Nëse ju do të shikoni hartën historike e Iliria, ju do të njiheni me të, jo vetëm me Shqipërinë e sotme, por ju do të njiheni me gjitha trojet shqiptare të cilat I kanë ngelur jashtë Republikës tonë, nga viti në vit, nga shekujt në shekuj. Krijo një tabel me titull periudhat historike. Kur them periudhat historike, jeni të lirë të bëni periudhat tuaja historike ose cilën periudhë ju dëshironi. Mund të merrni periudhat historike që nga lindja deri sot në jetën tuaj, por dikush mund të marrë periudhat e zhvillimit historik të komplet njerëzimit me hapat e mësuara dhe detajuara në mësimet e mëparshme. Çfarë është ky test vetëvlerësimi? Nuk është gjë tjetër veç se në të ju jepen pyetjet nga një sheh e deri në vazhdim, dhe ju jepet për secilën prej tyre pikët, ku ju gjeni vetveten në marrjen e përgjigjes së secilës pikë. Aty tek vendosen pikët dhe ju I mblidhni ato, respektivisht secili nga ju njeh sasinë e pikëve që ka grumbulluar në përfundim të testit dhe në bazë të tabelës nota që ju do të marrnit. Nëse do të ishte dikush që kishte marrë 24 ose 25 pikë, do të shkruante këtu 24 pikë gjithsej, dhe nota e merituar për të nuk do t'ish gjë tjetër veç se 10. Nuk po vazhdoj më parë, pasi ju dua të tërve
Mbi mesataren. Ju dua të tërve në zonës që të keni punuar dhe studiuar gjatë kësaj periudhe, duke I dhënë shumë rëndësi kujt. Vetëvlerësimit tuaj. Ini korrekt në ato që ka vlerësoni veten dhe tek përpiqeni të vlerësoni veten, jepini asaj ato që ka meriton. Mos e embëlsoni, mos shkruani më tutje. Sot mund të meritoni këtë notë, po duke më punuar, mund të meritoni shumë më shumë në ditët në vazhdim. E mbyllëm dhe për sot vetëvlerësimin e pjesës dhe menaxhimit të lëndës historisë. Sinqerisht, ju uroj ditë të mbarë dhe miru takofshim në të ardhmen. Kalofshi bukur.